Pas Shkodrës edhe baza socialiste e Lushnjës ngarkon me përgjegjësi direkte kryetarin Rama për humbjen në zgjedhjet e 28 qershorit. Kryetari kësaj dege Leonard Gogu shkon edhe më tej duke e bërë përgjegjës Ramën edhe për përçarjen e të majtës. E ndaj, thot ai, Rama duhet ja dorëheqen nga drejtimi i partisë pa të drejtën e rikandidimit me qëllim që ta lërë Partinë Socialiste të marrë frymë dhe të majtën që të riorganizohet. Fakti që Edi Rama nuk arriti ta bashkonte të majtën, nuk arriti ta çonte Partinë Socialiste në pushtet, flet shumë dhe nuk është në një vështirësi dhe çudi e madhe, ai do t'ia dorëheqë. Do t'ia bëjë me sukun, do t'ia bëjë, do t'ia dorëheqë vlera dhe tim morale që ai nuk duhet të rikandidojë më. Kryetari i mirë, partia do t'jetë me çdo kusht rrugë dhe mundësi ta bashkonte të majtën. Vinë zgjedhjet dhe pushtetit dhe ndorë për një vit. E majta është së formë kejt, me shërën që dhe Gjimushi dhe Milo nuk janë në në njëson me Partinë Socialiste, me lidhe nuk të sishtë dhe me... Krye Socialisti Lushnjës, qytet ku e majta mori dy deputet në zgjedhjet e 28 qershorit, nuk e fshesh gënjimin e socialistëve të kësaj dege në lidhje me drejtimin e partisë nga Rama, e duke u nisur nga kjo, ai e shesit nxituar edhe mbështetjen e dhënë kryetarit në zgjedhjen e tij në vitin 2005, pasi sipas tij, Rama gaboi duke shkelur parimet bazë, e personalizoi partinë dhe dështoi në përmbushjen e premtimeve. Mendoj që gabimi më i madh i Ramës këtu ishte sepse ai gradualisht u sumoi nga kulti i individit, nga vetë kënaqësia. Menduam që ky kryetar do na vinte rinësin duke u limëshuar shumë parimit një antar i vot. Dhe në pas mund përdor me të vërtet fjallën usurpimit partijës e sëriste, të kryetar të parim e shkeli me këndë dhe lakë vetëm kultin e vetë të individit, personi një vera, ndryshime të një vësimë. Por kjo nuk rezultat e kjellë. Gogu kritikon edhe qëndrimet e leadershipit ndaj procesi zgjedhor, duke sqaruar se votat janë numëruar dhe proces verbalet janë firmosur edhe nga komisioneret socialist. Ai mendon pastaj, mendon se mund të ketë diçka në to kuti po të rinumërojnë, por ato janë në proces verbalet firmosur. Ma ti kanë qenë dhe njërës të ta në komisionet dhe nuk më njërë që të bëjnë ndryshim të matë në numërat në parlament. Duke i parë si të domosdoshme zgjedhjet e reja në parti, kreu i bazës socialiste dhe Lushnjës thotë se në Partinë Socialiste ka mjaft emra të tjerë, të cilët mund ta drejtojnë atë në mënyrë dinjitoze, duke njohur parimin e votës dhe duke punuar për të mirën e saj dhe të gjithë të majtës. Partia Socialiste do partitë zgjedhjet e reja të lira, të nxjerrë një lider tjetër, e cila ta sjellë Partinë Socialiste në vlerat e saj, ta sjellë në organizimin e strukturës së Partisë Socialiste si më parë, në pas rrethesh me këtë partie, të një parimi i kandidimit brenda alternativave brenda me gjirit partisë, në parimin e votës e jo pa votë farë që e përfundoj e jam. Partia Socialiste e Shqipërisë ka shumë vlera dhe burime njërzore, ka shumë element të rinë si bëndë e kërësis, rënda asambles, po dhe jashtë rrave të këtyre të kërësis Partia Socialiste, të cilë mund të drejtojnë në një më dinjitoze. Intensifikimi zërave në bazën e Partia Socialiste për largimin e Ramës vjen pas qëndrimeve të njëjta të mbajtura nga disa antarë të kryesisë që i kërkojnë atij të pranoj humbjen dhe të respektojë statutin, i cili shpreh qartë se mandati kryetarit ndërpritet nëse partia humbet në zgjedhjet e përgjithshme.